أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، أفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم، وافتح علينا بمعرفة العلم، وسهل أخلاقنا بالحلم، واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. وبعد، فلندريم مدربين تابين فيتم الله فيتم الله سلامات السلام وتشوفشن بتدرغوار انتو محمد صلى الله عليه وسلم باچا مشير الله وتشوفشن بتدرغوار درسني كالوار فلم ديش كان بيدي ما قرآن الكريم برا برتين يفتوار نريو بديس الجراش كان تبين ما قرآن الكريم برا إشت سي درسي باتيدر سوشا ترهير ينا تفسير كان بديش فاقا نوثان بور كل دوبين راضة جات تفسير في تدريس آيات في تدريس برمهدين سي برشامبول سود في ظلم كومنتي من سورة فاتحة فارا كومنتي من سورة فاتحة ثم كبتوهت شخف شفارت الكنزو سيطة عوذ بالله ذا بسم الله فارا كالكون بلوجة من الله ذا في ظلم أمرنا الله سوريا فاتحة وش سوريا بار اتاش لين بيتا تدكوش أتوك تسورة من القرآن الكريم ذا a janë të rënditura nga ana Allahut fuqiplot apo njerëzit i kanë rënditur. Jo, gjitha surët radhitjen e dajetet, por edhe surët radhitjen e kampionës Allahu xhaleshanuhu. Kur i ka zbritur pejgamberi sallallahu alaihi wasallam të një ajet, ka thënë vendoje të filan sureja. Apo kombon i ka zbritur edhe gjithë ajeti, apo një pjesë ajetit. Një pjesë ajetit, një fjalë. Gjithë po di fjalë, di fjalë. Gjithë li dorë. Vetëm që është këzbritur. Për t'i vetë përjashtu disa nga i grupë shkafore. Allah Gjeleshanu ha përflet për gjihadin, thëtë nuk mund të barazohen e të cilët kanë shkuar në rrugë të Allahu fuqiplot, bëja me pasurit e tjere dhe me vetët e tjere, nuk e ka përmendur ata që nuk kanë dalë në rrugë të Allahu, mirë po kanë pasë arsije. Mande Allah Gjeleshanu i përmendën edhe këto. Edhe për Allah sallallahu alaihi wasallam thot këtë pjesë duhet vini të filon ajetit pas filon fjalës. Pra çdo sure dhe çdo ajet është kështu i zbritur nga Allahu xhaleshanuhu dhe radhitja është nga ani Allahu fuqiplot. Allahu xhaleshanuhu thot në një ajet kuranor fa idha qara'ta al-Qur'an fasta'idh billahi min ash-shaytan ar-rajim. Kur të lezosh Kur'an kërko mbrojtje nga Allahu xhaleshanuhu që të ruaj apo kërko prej Allahut fuqiplot që të të ruaj prej shejtanit të mallkuar. E'udhu ka di kuptime. Ka kuptim mbështetje edhe istigjara, kërkim ndihme prej anës Allahut xhaleshanuhu që ai të të mbroj prej diçkaje. Pra kur themi e'udhu, e kemi parasysh se themi mbështetëm dhe kërkoj ndihmë vazhdojnë billahi prej Allahut fuqiplot. Nga kush e shejtan? Fjala shejtan ka di kuptime. Ka shëtane, pra vjen për fjales shëtane, që dhe thot largësi, nga se shejtani është larguar nga mëshira Allahut fuqiplot, dhe është larguar prej rrugës së drejt, dhe kuptimi tjetër është shata, prej, kjo vjen prej betalet, dhe me thonë, ka shku në dalalet. Pra, e'udhu billahi në shejtani rrëgjim. Kërkoj mbrojtje prej Allahut nga shejtani i cili është i devijuar prej rrugës së drejtë. Rrëgjim ka kuptim të mallkuar, lajin, kuptimi i parë dhe kuptimi i ditë është i përzan nga mëshira Allahut fuqiplot. Se i përzan nga se Allahu xhaleshanuhu i urdhëron me laqet e tija që shejtanët të i përzan prej tjernave. Dhe për këtu e merë fjallën të përzan, pra emrin të përzan, pra të përzan nga qijet. Pra kush i ka përzan, i ka përzan me laqet, me urdhin e Allahut fuqiplot. Si është mënira e a'udhu billahit? Ka ditë rëdoj mënira se si njeri ju mund të kërkojnë mbrojtje prej Allahut xhaleshanuhu që të ruaj prej vezveseve të shejtanit. Ka e'udhu billahi min ash-shaytanir rajim të cilën ne bëjmë. Ka edhe e'udhu billahi sami'i l'alimi min ash-shaytanir rajim. Ka edhe një dhe tjetër, një mënirë tjetër, e'udhu billahi min ash-shaytanir rajim, innehu huwa as-sami'u l'alim.
Pra cilin do Allah prej këtyreve të ndërgjani edhe ka raste kur ndonjë imam e lexon këtë mënyrën tjetër tek ne e unë billahi semia alim me shejtan e rrejim mos mendim diçka se është ndonjë bidat apo ndonjë risi. Cilat janë kushtet e istiadës e kërkimit mbrojtjes prej Allahut të qiblot? Kushtet e istiadës janë që njeriu të ketë diturin mbi atë çka kërkon. Pra e udhë të ketë njohuri se ai kërkon mbrojtje prej kujt, kërkon mbrojtje prej anës Allahu Gjellëshanu. Edhe ta dije se ai vetë është i pamundur që të mbroj vetën nga dalaleti, nga humbja. Ai është i pamundur vetë që ai të mbrohet prej sulmeve të shejtanit dhe të mbrohet prej sulmeve të cilët i vinë çdo ditë. Pra e'udhu billahi minash shejtanir rajim. Një ashtu kërkohet për njeriu që të ketë bindje kur të bëjë istiadhe, të ketë bindje se me të vërtet vetëm Allahu fuqiplot është ai i cili mund që njeriu të mbroj prej vezveseve dhe prej gjërave të cilët atë mund të hudhin në dalalet. Pra, në qofë se njeriu u përmbahet në rregullave, atëherë vlen istiadhja apo kërkimi i mbrojtjes prej Allahu Gjeleshanu që ai të mbroj prej shejtanit të mallkuar. Pra, edhe njëherë për sëritim. Çfarë kuptimi ka istiadhja? Ka kuptim kërkoj mbrojtje apo i mbështetem Allahu Gjeleshanu duke kërkuar mbrojtje që ai të më ruaj nga shejtani i cili i ka rënë dalalet, i cili është i larguar prej mëshirës së Allahut Gjeleshanu, të më ruaj pra prej tij, prej shejtanit. Mandej, çfarë themi para leximit të Kuranit të Kerimit? Themi Bismillahirrahmanirrahim. Vetëm para se me fillu me Bismillah të përmendim, a'udhu billah, a thot njeriu vetëm kur merr të lexoj Kuranin e Kerim? Jo. A'udhu billah, njeriu mund të thot edhe ndrysta raste tjera. Kemi disa sure në Kuranin e Kerim, ku Allahu Gjeleshanu e urdhëron njeriu që të kërkojë mbrojtje prej Allahut Gjeleshanu e që Allahu të ruaj prej vezveseve të shejtanit apo prej gjërave të cilat i bëjnë dëm njeriu. Pra, kul e'udhu bi rabbil falaq, min sharri ma khalaq, o min sharri ghasiqin idha waqab. Pra, e tërë kjo sure është që njeriu të kërkojë mbrojtje prej Allahut Gjeleshanu, që Allahu të ruaj prej gjërave të cilat me të vërtetë njeriu mund t'i bëjnë dëm apo prej të gjërave të cilave njeriu kërcënohet që të sulmohet prej tyre. Bismillah, pra bismillah është Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Pra gjëja e parë që ka përmendur këtu është emri i Allahut, pra lefdhul jalal Allah. Çfarë emri është ai? Dietarët, apo së themi gjithë dietarët, shumica e dietarëve thonë se emri Allah nuk buron prej ndonjë foljes. Pra nuk ka kuptim. Vetëm është emër, të cilën Allahu Gjeleshanu e ka zgjedhur për vetën e vetë. Pa Allah, pa kuptim. Vetëm e dim se Zoti jonë quhet Allah. Edhe emri Allah është emri më i madh. Pra shumica dietarëve thonë se emri Allah është emri më i madh i Zotit tonë, i krijuesit tonë. Pra e dim atë hadithin, në qofë se njeriu kërkon me emrin që është më i madh, nëse përmendim hadithin, çfarë thot Allahu Gjeleshanu i përgjigjet në lutjet e tij. Pra dietarët thonë se emri më i madh i Allahut është nuk i emër, pra Allah. Allahu Gjeleshanu ka 1001 emra të cilët janë të përmendur në Kur'anin e Kerim dhe në Sunetin e Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Pra 1001 emra të cilët janë të shenjta dhe të pastërta. Allahu Gjeleshanu apo si dëshmi se emri Allahu Gjeleshanu është, pra ki emër është më i madhi, është ajo se Allahu Gjeleshanu kur e cilëson vetën e ti në Kur'an me cilësi të ndryshme, në fillim e përmendën emrin e ti. Qëfar thëtë Allahu Gjeleshanu? Wa lillahi l'esma'ul husna, fed'uhu biha. Dhe Allahu ka emra të bukur dhe ju thirni Allahu në madhë emra të bukur. Pra thëtë Allahu ka emra të bukur. Nuk thëtë Ar-Rahmani ka emra të bukur, apo Ar-Rahimi ka emra të bukur, dhe këto emra të Allahu Gjeleshanu. Po qëfar thëtë? Allahu ka emra të bukur. Një ashtu, tre ajetet e fundit të surës, apo tre ajetet të cilët i lezëm ne, pas namazit të sabahu që i lezëm imamin e gjami, hu Allahu lëdhi la ilahe illahu.
Pra, aj është Allahu, i cili nuk ka zot tjetër për posti El Khaliq, krijuesi. Pra Allahu është kush? Krijuesi. Pra emra tjerë të cilët përmenden, El Bari, shpiksi, El Mu'min, El Muheimin, ai që siguron, El Muheimin, El Aziz, i plot fuqishmi, El Muheimin, bikqyrësi, El Jabbar. Pra emra të ndryshme të cilët Allahu Gjeleshanuhu e cilëson vetën e tij, mirë po, cilësi, cilit emër? Të emrit Allah. Pra nga kjo kuptojmë se emri Allah është emri më i madh dhe emri kryesor i krijuesit ton. Pra Bismillahirrahmanirrahim. Ar-Rahman. Çfarë do thotë Ar-Rahman? Ar-Rahman rrjedh prej foljes Rahme. Pra prej Rahme rrjedh. Rahme yarhamu Rahme. Çfarë do thotë Rahme? Rahme do thotë zemër butësi. Njeriu kur e mëshiron të tjetrën, apo kur të tregohet zemër but me dikë, ai pra e ka mëshiruar atë. Pra edhe rrjedhjen e Rahman e ka për kësaj, për këti emri apo për kësaj folje. Pra e Rahman rrjedh prej foljes Rahime Yarhamu, pra ka mëshiruar. Mirë po, mëshira Allahu Gjeleshanuhu duhet të dinë se nuk është e ngjashme me mëshirën e njerëzve. Kur themi për njerëzit ka mëshiruar, pra si e kuptojmë, ai është treguar zemër but ndaj dikujt. Ndërsa kur është fjala për Allahun Gjeleshanuhu, kur themi ka mëshiruar Allahun Gjeleshanuhu, apo Zoti është Ar-Rahman, Ar-Rahim, është mëshirues, duhet të kuptojmë se kjo nuk ka të bëjë me zemër butësi, po ka të bëjë me gjëra të cilët sjellin me të vërtet netigje. Dhe thonë sjellin, për shembull, afu. Allahu Gjeleshanu, kur themi se Allahu Gjeleshanu u ka mëshiruar, dhe në thonë, ai ka padu njerëzit. Ai u ka dhënë të mira. Nuk është vetëm mëshira Allahu Gjeleshanu, nuk mërohet vetëm kur Allahu Gjeleshanu i vjen keq për diçka. A tek ne, e mërtohet si mëshirë vetëm kur njeriu i vjen keq për diçka. Pra, mëshira Allahu të kuptohet kur Allahu Gjeleshanu falë dikën, të mëshiron dikën, i jep të mirë, e kështu me radhë. Ar-Rahim. Nëse i marim të shohim fjallën Ar-Rahman dhe Ar-Rahim, këto kanë kuptim të njëjtë. Pra edhe Ar-Rahman, edhe Ar-Rahim, këto kanë një bazë. Pra që të dija vjen prej falë fjallës Rahmeh Mëshirë. Mirë po shfar e dalon Ar-Rahmanin nga Ar-Rahim. Ar-Rahman është më gjithë përfshirës. Fjala Ar-Rahman, apo emri Ar-Rahman, termi Ar-Rahman, është më gjithë përfshirës se termi Ar-Rahim. Djetarët thonë, djetarët e gjuhës arabe, thotë Allahu Gjeleshanuhu Ar-Rahman, kjo kupton se Allahu Gjeleshanuhu është aq i mëshirshëm se që falë çdo gjë, mëshiron çdo gjë, fut në rahmetin e tij çdo kënd, e kështu me radhë. Pra tregon mëshirë të madhe të Allahut fuqiplot. Ndërsa Ar-Rahim, pra thotë Allahu Gjeleshanuhu Bismillah, Ar-Rahman, Ar-Rahim, me emrin e Allahut gjithë mëshirë shmit. Pra, dikush më thot, ej, aq mëshirë e madhe është, se që nuk i ka plonat të gjirat e vogla, ka bimit e vogla, të cilat ne i bëjmë. Jo, thëtë Allah Gjeleshanu e vërteton edhe me Ar-Rahim, me një fjallë e cina është e njët, mirë po është me më but e shprehur. Pra, emri me i but Ar-Rahim, që ka për qëllim njeriu që kujtëj se në kush vetëm Allah Gjeleshanu mëshiruos për gjerat e mdhaja, për është edhe për gjerat e vogla. Pra, Bismillah, Ar-Rahman, Ar-Rahim. Mandej, disa djetarë tjerë thonë se Ar-Rahman, Allahu Gjeleshanu me termin Ar-Rahman, në kupton se është i gjithë mëshirëshëm për gjithë njerëzit, qofshin ato musliman, apo jo musliman. Ndërsa termi Ar-Rahim në kupton se Allahu Gjeleshanu pra është i veçantë vetëm për besimtarët musliman. Pra Ar-Rahman të regon se është gjithë përfshirës, pra mëshirë Allahu Gjeleshanu edhe për besimtarët edhe për jo besimtarët, ndërsa Rahim në kupton se Allahu Gjeleshanu e lishan, apo kër shprehemi me termi Ar-Rahim, për Allahu Gjeleshanu, për e cilësim si Ar-Rahim, atër në kupton se Allahu Gjeleshanu është i mëshirëshëm
për besimtarët. Një ashtu Allahu Gjeleshanuhu pra me këtë emër Ar-Rahman nuk mund të emërtohet dikush tjetër jashtë Allahu Gjeleshanuhu. Pra ka disa emrat e Allahu Gjeleshanuhu me të cilët njerëzit nuk mund të emërohen. Ato janë Ar-Rahman, pra i gjithë më shirëshmi, jo Rahim, me Rahim mund të emërtohen njerëzit. Dërsa me Ar-Rahman nuk mund nga se Ar-Rahman të më është gjithë, pra është kuptim plot, a njeri u nuk mund të jetë i kësajnë atyre. Pra Ar-Rahman, gjithë më shirëshëm, mandaj krijuës, mandaj furnizuës, me këto emra nuk mund të emërtohet as kush tjetër jashtë Allahu Gjeleshanuhu. Allahu Gjeleshanuhu e hapi Kur'an i Kerimin me këtë, pra me Bismillahirrahmanirrahim. Qëfar nga të regon në edhe me këtë? Nga se çdo gjë në Kur'an i Kerim është mësim për njerëzit. Me këtë nga të regon se gjëjat e hajrit njeriu duhet t'i hapë me emrin Allahu Gjeleshanuhu. Pra në qovë se une hi në shtëpi, them Bismillahirrahmanirrahim, në emër të Allahut gjithë më shirëshmit, më shiruësit. Pra, mos themi më shiruësit, më shirëbërësit, se shimim sotë të ndëgjim. Nuk është më shiruësit, më shirëbërësit. Por është gjithë më shirëshmit, nga se duhet dalohet, si që e dhamë, Ar-Rahman dhe Ar-Rahim. Gjithë më shirëshmit, më shiruësit. Pra, me emrin e Allahut fuqiplot, i cili është i gjithë më shirëshëm dhe është më shiruës, une filloj të bëj këtë punë. Me emrin e Allahut i cili është i gjithë më shirëshëm dhe më shiruës, une për shembull filloj të mbaj këtë ders. Apo me emrin e Allahut i cili është i gjithë më shirëshëm, më shiruës, une e filloj këtë punë, këtë biznes. Para mendoj në qoftë se njeriu me të vërtet e kupton këtë Bismillahirrahmanirrahim dhe e ndjen atë mbrojtjen e tij, a mund të dështoj punën e tij? Asnjëherë. Çdo herë ai fiton. Edhe në qoftë se humbën në tregti, por e ka filluar tregti me emrin e Allahut xhaleshanuhu, ai çdo herë do të jetë fitimtar. Mund që ndonjëherë të sprovohet me punën e tij, por në fund Allahu xhaleshanuhu për bereqetin e kësaj me siguri se punën e tij do të ja çojë ashtu siç duhet. A është bismillahi pjesë e Kur'anit të Kerimit? Bismillahi gjithë dietarët nuk diskutohet, gjithë e pranojnë se bismillahi Rahman Rahim është pjesë e një ajeti kuranor ku Allahu Gjeleshanu thot innehu min Suleiman. Suleimani ku le dërkom Bilkisës letrën. Ajo është prej Suleimanit wa innehu dhe ajo është Bismillahirrahmanirrahim. Pra në atë sure Bismillahirrahmanirrahim është ajet kuranor, pjesë ajet kuranor. Andërsa në fillimin e surës, pra kër e hapim Kurani Kerimin e shohim Bismillahirrahmanirrahim të shruar. A është ajo ajit kuranor? Djetarët e medhebit tonë thonë se edhe djetarët e medhebit maliki se Bismillahirrahmanirrahim nuk është pjesë të çdo sureje. Bismillahirrahmanirrahim nuk është pjesë të çdo sureje. Andaj edhe njerësit nuk jam të obliguar, nuk e kam farz që gjatë lezimi të Kurani Kerimit të mbrendën e namaz të thua një gjëtë të tjilë. Nuk e kam farz, nuk kanë obligim. Pra e qëfë se njeri u lidhet e këndon për shumë ditë fëta e alhamdulillahi rabbil alamin, a i quhet namazi ati, i quhet. A duhet për e si për i sishtë? Jo. Nga se thënja Bismillahirrahmanirrahim nuk është pjesë e surës Fatiha. Por qëfar është lezimi i Bismillahit? Lezimi i Bismillahit dhe i a'udhu billahi me shëtanir rajim është sunnet. Sunnet është. Kë njeri u lidhet në namaz e këndon subhanik Allahumme. Pra, edhe pas subhanak Allahumma shfar kundon, e'udhu billahi min e shaitanir rajim, dhe bismillahirrahmanirrahim, këto logaritën sunnet. E'udhu billahi min e shaitanir rajim është sunnet vetëm në fillim të në namazit, ndërsa bismillahirrahmanirrahim, gjdo, para gjdo her, para gjdo fatihas, para gjdo her, para se me e lezu, elhamdulillahi, e kina sunnet që të lezujem edhe, bismillahirrahmanirrahim. Tash dalim të surja Fatiha. Surja Fatiha ka pra surja e parë. Edhe është surja dhe surët e para e cila ka zbritur, i ka zbritur pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Është surja që ka zbritur pas surës Muddathir. Ka disa emra, pra është surja me kase.
nga se ka zbritur në Mekë det poshtë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka qenë në Mekë. Surja Fatiha ka disa emra, nuk ka vetëm një emër. Fatiha do thot pra emri kryesor është Fatiha, dhe çka e njohim në atë emër do thot hapës, hyrje. Nga se me atë hapët Kurani i Kerim. Pra ajo ka ardhur në fillim të Kurani i Kerimit, dhe ajo është si hyrje për Kurani i Kerimin. Njashtu, surja Fatiha ka emrin Elhamd, njashtu ka Ummul Kitab, që dhe thot Ajka e Librit, Ummul Kur'an, Ajka e Kurani i Kerimit, El Methani, që dhe thot e përseritura e Kurani'it, nga se surja Fatiha përseritet për çdo namaz, mandej është El Kur'an El Azim, Kurani i Madh, nga se surja e Fatiha ngërthen në vete akide, ngërthen në vete fikë, ngërthen në vete ibadet, ngërthen në vete mënirë se si njeriu duhet të adhuroj Allahun xhaleshanu, duhet të lutet Allahun xhaleshanu në kështu me radhë. Pra surja e Fatiha ngërthen në vete shkurtimisht gjithë besimin e muslimanit. Për këtë quhet edhe Kur'an i Madh. Gjithashtu sura Fatiha ka edhe emrin Ash-Shifa. Shifa që të thotë shërim, ka emrin rukje, nga se Allahu Gjeleshan hu e ka bërë edhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e ka emëruar me këtë emër, e dini rastin kur dikush e ka, i ka bërë rukje, rukje shfarë dhe thotë, kur e fri ish dikant. Dikush e ka fri një person, pra preshove të pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, dhe aj person i shërohet. Kur këthejnë të pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dhe i pjesë në i dërguar i Allahu, kështu, kështu kemi fa. Kena vepruar. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thotë, edhe çfarë bëri të dish ti se surja Fatiha është rukje. Pra, e pranoi pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dhe e quajti surën Fatiha si rukje. Një ashtu surja Fatiha quhet dhe El Kafiye. El Kafiye do të thonë e përkryer. Që do të thotë se surja Fatiha do të thonë i mjafton besimtarit musliman nëse njeriu e kupton ashtu siç duhet këtë sure. Vlera surës Fatiha. Allahu Gjeleshanu ka dalluar këtë sure, këtër që ka dalluar, e përmendet dhe në Kurani Kerim, pra u lekat atë e inak e seba amnir me thani, i thotë për amnir sallallahu alaihi wa sallam, ta kemi dhenë ti seba amnir me thani, shtat ajetet që përmendën, të përmendurat, të përseriturat, u al Kur'an el Adhim dhe Kur'anin e Madh, pra aludohet në surën Fatiha, për amnir sallallahu alaihi wa sallam, thotë, Allahu Gjeleshanu nuk ka zbritur asë në Teurat, asë në Injil, sikur që ka zbritur për në Kur'an i Kerim. Pra, e ajo është surja Fatiha. Një është në pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thot me një hadith tjetër, surja Fatiha është shërim apo shërues nga çdo helm. Pra nuk do të kuptojmë se njeri u shërta hongë për helm. Pra këtu, këtu të mënirë alegorike, dhe më thonë se vlenë për shërim. Nga se dikush me ndonë se pëllet që farë lezane i hoxha kur lezane kur shumë të afrojë dikush dikant. Rukje t'i mundur. Rukja ka të bëje me Kurani Kerimin. Ta është në kohën e fundit njërzi dhe shfryzaj rukjen për biznes dhe bëjnë lëllë gjërët të ndryshme. Kurse folin me gjinët, apo kontaktojnë ma ato. Edhe fjallet e gjinëve, ta zonë, në qofë se flitet me gjinëve, fjallet e gjinëve i zonë më të vërteta si fjallet Allah Gjeleshanu. E harojnë atë, se, ta zonë, në qofë se njeri u ai çka bën rukje, është në gjendje të flasë me gjinën. Të zonë me pranim këtë gjë, por ajo e gjinja me të cilën pretendon se flitë, a është musliman? E për dhe në qofë se është musliman, a është besimtari mirë, mund tjetë dhe musliman, dhe në dhënë ka prej neve shumë musliman të cilët gënin, të cilët duke frasit të vërtet, të cilët duke frikon, Allah u Gjeleshanu, mund tjetë jahudi, ajo e gjinja. A këto çfarë i thotë gjinja, unë ka prezentuar me një njeri kër i bëjtë rukje, i tha e filonit ka bosi hërta. I fejtë në fësat, pra mes familjarve. Pra në nuk duhet njërë në ma të gjojnë. E vetë një mënirë për të bërë rukje është Kurani Kerim. Një ndër ato, mënirë të shëtë të lezojsh Fatiha. Pra, ta është më varë se ku shë lezon. Ka raste kur Allah Gjeleshan mund të thonë, nuk është një ndoshë Allah Gjeleshan kredë mund të pranoje, çdo kush mund të praktikojë këtë gjë me familjarët e vet, me fëmijë apo me gruan e vet, apo me nënën e vet, ta provojë, por mund të vetë shkruaj të ndonjë mosh të cili njihet për të vallëk edhe ai të bëjë një gjë të tillë me qëllim që apo me shpresë që Allahu xhaleshanu
att i hodet att jag pratar med dua. Apo dhe një person i cili është ma të va. Një ashtu, për amëri se Allahu alaihi wasallam atë që rëndësit e madhi ka kushtuar surës e Fatiha, dhe jo, a i ka kushtuar rëndësit e madhi. Allah që rëshani ka kushtuar rëndësit e madhi, pa i ka kushtuar rëndësit e madhi që neve në përkujem me surën e Fatiha, se që thot, këndoni surën e Fatiha për gjenazëve tuaja. Pra hadith në trasmetoni për magje, këndoni surën Fatiha gjenazëve tuaja. Pra, jo se nuk bënd kundësh suri tjera, por Allah pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e përmendëm këtë sure. Pra në qofë se i këndojsh dikuj, diçka, dhe jetë të vdekuri, këndoja surën e Fatiha. Po si të kesh ko këndoj dhe sure tjera nuk është përmja. Mirë po mos e dhe për e kënduar surën Fatiha. Ta shfidhëm me fjalet. Elhamd. Pra, bismillahirrahmanirrahim, me të reguam se shfarë të thote. Elhamd. Elhamd dhe thot lavd. Lavdi. Lavdi dhe shukri jenë gjëja të përafër të mirë, po nuk janë bashkë të njëjta. Shukër dhe më thonë falenderim. Të lavdrojsh dikant, e të falenderojsh nuk është bashkë të njëjtë. Nga se falenderimi është kur njeriut i bën mirë dikush dhe e falenderon për atë mirësi. Ndërsa lavdi është thjesht të falenderojsh dikant vetëm se ai është i mirë. Apo se ka pajiset me cilësi të mira. Edhe në qofë se të ka bërë mirë, për edhe në qofë se nuk të ka bërë mirë. Pra, më gjithë përfëshirës është lavdi, hamdi. Për këtë arsia, Allah Gjeleshanu nuk ka thonë e shukru lillah, për ka thonë elhamdu lillah. Pra, lavdi i takon kujt, Allahut fuqiplot. Elhamd. Allahu Gjeleshanuhu, kërë përmendën Elhamd, më thënë e bënd të shquar këtë fjallë. Elhamd, pra emër bët i shquar. Pra, ki emër bët i shquar. Elhamd. Nuk thëtë vetëm hamd lillah, për thëtë lavdi. Kjo është farë në kuptonë, kjo në kuptonë se i gjithë lavdi. I takon vetëm Allahu të fuqiplot. Në qërë se dikush meriton të lavdrosh, aja është Allahu Gjeleshanuhu. Në qofë se dikush të ka bërë mirë ti, fjalla bje, apo shetë diçka të ëmbël, qka siri të dëshiron të shohish, apo shetë dikën të cili përshemu ka oratëri të madhe, apo ka dituri të madhe, apo shetë dikën të cili është me të vërtet shumë i zgjuar e kështu me radhë, ti e lefdron atë. Mirë po, lefdrimi qka ja bën ati, lidhet prapë me lefdrimin Allah Gjeleshanuhu, nga se atë të mirë qka e shetë ti, kush ajo lidhet me Allahun Gjeleshanuhu. Pra, ne në esencë nuk duhet të lavdrim askën tjetër jashta Allahut fuqiplot. Lavdrime që u bëjmë njerëzve tjerë duhet të jenë të lidhura me lavdrimin dhe Allahun Gjeleshanuhu. Pra, kjo nuk kupton se nuk duhet të lavdrim askën, nuk duhet të falendrim askën. Pra, nuk duhet në esencë të falendrim askën dhe të lavdrim. Njeriu preferohet që dikën të falendroj edhe kërkohet një gjë e tillë. Mirë po duhet të dim se falënderimi, i tërë falënderimi dhe i tërë lavdërimi kujt i takon vetëm Allahut krijuesit të botrave. Pra, elhamdu lillah. Lillah, fjallën Allah, apo emrin Allah e shpjeguam tek bismillahi. Rabbi l'alemin. Rabb, qëfar dhe thët Rabb? Rabb dhe thët posedues. Rabb dhe thët posedues. A mund të emërtohet dikush tjetër me Rabb? Po, mund të emërtohet. Sikur të themi për shembull i Zoti i shtëpisë, apo i Zoti i këtij dyqanit, apo i Zoti i këtij biznesi të kështu me radhë. Vetëm duhet kemi kujdes, në qoftë se nuk ja lidhim këtij emrit i Zoti i shtëpisë, shtëpinë, në qoftë se nuk ja lidhim, atëherë nuk kemi drejtë të përmendim. Ti themi dikujt Zoti, pa me lidh këtë Zoti me diçka tjetër, nuk kemi drita e mërtim asë kënë tjeder e shtë Allahu Gjeleshanuhu. Vetëm Zot e mërtoj vetëm Allahu Gjeleshanuhu. A në qëfë se fjallë emrit Zot i lidhim të shka tjetër, atëherë mund të përdojnë edhe për njerëzit. Për shembul, Muhammedi i Zoti i kësa shtëpis. A më nuk mund të i theni Muhammedit vetëm Zoti. Mund të i theni Zoti Muhammed, apo i Zoti i shtëpis. A vetëm Zot nuk alidohet asë kënë tjetër, jesh
poštense me Allahun fuqiplot. El alemin, pra falëndërimi i takon Allahut, Zotit, të kujt të botrave. Çfarë do thot botrave? Botrave do thot çdo gjë tjetër jashtë Allahut fuqiplot. Çdo gjë tjetër jashtë Allahut fuqiplot do thot botrave apo bot. Çdo gjë tjetër jashtë Allahut xhaleshanu. Kush janë ata? Njerëzit, xhinët, malet, kodrat e kështu me radhë. Pra çdo gjë tjetër jashtë Allahut fuqiplot llogaritet si bot apo botrave. Pra falënderimi i takon vetëm Allahut fuqiplot, i cili është kush? Zoti i botrave, Zoti i çdo gjëje. Pra Zoti i çdo gjëje. Pra nga se është Zoti i çdo gjëje, neve na takon që atë ta falënderojmë. Allahu xhaleshanuhu edhe na tregon një gjë të tillë, po edhe na arsyeton se pse duhet ta falënderojmë Allahun xhaleshanuhu. Maliki Ar-Rahmanir Rahim. Pra treguam se Ar-Rahmanir Rahim do thotë i gjithë mëshirshmi, mëshiruesi. Këtu mund të ndenjë një pyetje. Pse Allahu xhaleshanuhu nuk e cilësoi vetën e tij me ndonjë cilësi e cila tregon forcë, po e cilësoi me një cilësi e cila tregon mëshirë. Pra në fillim të Kuranit Kerimit, librit më të madh, çfarë thotë Allahu xhaleshanuhu, falënderimet i takojnë lavdi i takojnë Allahut fuqiplot, i cili është Zot i botrave, i gjithë mëshirshmi, mëshiruesi. Pse nuk tha ai i cili dënon? Nuk e tha një gjë të tillë, nga se Allahu xhaleshanuhu dëshiron që nëpërmjet kësaj sures neve të na mësoj se si duhet të sillemi ne me Allahun xhaleshanuhu edhe si duhet ne të fillojmë punën tonë. Njeriu nuk duhet ta fillojë një punë duke u mbështetur në dhunë, jo. Së pari duhet ta tregoj mëshirën, nga se Islami në fillim është mëshirë. Pra Allahu xhaleshanuhu fjalën e parë çfarë tha? Dhe fjalët e para në Kur'anin e Kerim çfarë ka shkruar është Ar-Rahman Ar-Rahim, pra i gjithë mëshirshmi, mëshiruesi. Feja islame është feja mëshirës. Andaj dhe Allahu xhaleshanu dëshiron për njeriu dhe kërkon që ai të kujdeset të jetë i mëshirshëm. Pra çdo punë që e fillon ta filloj me mëshirë, jo me dhunë. Gjëja krijesore, cilësia krijesore, vetia krijesore e njeriu të jetë që ai të jetë i mëshirshëm. Pra jiset me mëshirë e jo me dhunë. Maliki Yawmiddin. Maliki Yawmiddin do thot sunduesi i ditës së gjikimit. Sunduesi i ditës së gjikimit. Në këtë dikush mund të thotë pse Allahu xhaleshanuhu nuk është sunduesi i çdo dite, i çdo kohë, jo. Njerëzit në këtë kohë çfarë bëjnë? Dikush e vret dikën. Dikujt i është bërë padrejtësi. Dikush tjetër nuk ka me çka të hajë, dikush nuk ka çka të pije, dikush tjetër i ndodhen lloj-lloj gjërash. Pra, Allahu xhaleshanuhu në këtë dunja e lejoj që njeriu të ketë pushtet, jo të jetë gjithë pushtetshëm, po të ketë një farë lloj pushteti me qëllim që Allahu ta sprovojë njeriu me këtë gjë. E tash kur do të vitë ditë e kiametit, Allahu xhaleshanuhu nuk i jep asnjë lloj sundimi askujt. Pra për këtë arsye thotë Maliki Yawmiddin, sunduesi i ditës së gjikimit. Pra në ditën e gjikimit nuk do të ketë askush asnjë frotë sundimi jashtë Allahut fuqiplot. Pra në atë ditë nuk do të ketë mundësi krijetari i shtetit të bëjë padrejtësi atë tjetrit, jo. Në atë ditë krijetari i shtetit do të përgjigjet për atë padrejtësi që ka bërë. Pra Maliki Yawmiddin, sunduesi i ditës së gjikimit. Pra dhe njëherë përmendim, jo se Allahu nuk është sunduesi ditëve tjera, prej kohërve tjera, por Allahu i ja kujton ati i cili është i cili bën punë të këqija, apo ja kujton ati i cili nuk kujdeset për fjalën e Allahut, për rrugën e Allahut, për rrugën e drejtë, vjedh, mashtron e kështu me radhë, se një ditë do të vijë ku ai nuk do të ketë mundësi të bëjë lëvizje. I gjitha lëvizjet do të bëhen vetëm se apo pushtetin e lëvizjes do ta ketë vetëm se Allahu fuqiplot. Pra Maliki Yawmiddin, sunduës i ditës së kiametit. Pra dheri këtu Allahu Gjeleshanu i tregoj cilësit e tija. Pra me të cilët ne duhet të lavdrim gjatë gjdo namazi. Vazhdojmë i ja ka na abud. Pra në fillim të duas, njeri u kur bën dua, qëfar duhet të thote? Dritë në startë o Zotë ndihmon, o Zotë me jep të mira, jo. Në fillim lavdroj Allahu Gjeleshanu. Pra thuaj o Zotë, ti të takon
falendërime, ti je i lavdishëm, ti je gjithë mëshirshëm, ti je mëshirues, ti je i cili jep, ti je i cili, më thonë, lavdroj Allahun Gjeleshanu, më ndej, fillo që të kërkosh prej ti, i ja kene abut, vetëm ti të adhurojmë. Pra, i ja kene abut, gjdo adhurimin ton, ja përkushtim vetëm ti o i madhi Allah. Pra, vetëm ti të përkushtohemi gjatë adhurimit. Askëm tjetër ne nuk adhurojmë. Wa i ja kene sta'in, dhe vetëm prej teje kërkojmë mdihmë. Pra, i ja kene abut, wa i ja kene sta'in, dhe vetëm prej teje kërkojmë mdihmë. Shqyqoni, i ja kene abut, vetëm ti të adhurojmë. Pra, i ja kene abut ka të bëje me vepët të cilët i bën njeriu gjatë jetës së tij. Si është namazi, zekatja, gjërimi, haxhi, lezimi Kur'anit, falje, mandej shkuarja për shembull në xhami, ardhja nga xhamia, raportet me njerëzit, raportet me rendën në familje, pra çdo lëvizje ka të bëjë me iyyaka na'budu, vetëm ti të adhurojmë. Nëse njeriu me çdo lëvizje adhuron Allahun xhaleshanu, në qoftë sa i vonë për hir të Allahut xhaleshanu. Pra në qoftë se njeriu e thot këtë fjalë dhe është i sinqert me iyyaka na'budu, e ka larguar prej vetës së ti shirkun e vogël. Pra, të bëri shoq Allahu gjatë adhurimit dhe ka larguar. Nga sa i thot, e, o, i madhi Allahun, i badetin kër e bëj, adhurimin kër e bëj, për kujtesin, për dëkon, unë e vetëm për ti, s'kam njët e tjera. Pra, vetëm të këti i drejton, vetëm për ti e bëj një gjëtë të tjilë, ua i jake në stein, dhe vetëm për ti e këtë ndihim. Pse përmendet në fillim i jake në abut, pra, përmendet puna e njeriu dhe mandej kërkohet ndihmë prej Allahu Gjeleshanuhu. Kjo nga se Allahu Gjeleshanuhu në fillim për njeriu për të kërkuar ndihmë prej dikujt, ai duhet në fillim që të përpiqet vetë. Nuk mund thotë i madhi Allah më jep rizq edhe ai rinë shtëpi, jo, përpiqu hapë një biznes. Nuk mund thotë o i madhi Allah ma pranon namazin kur ai nuk është falë namaz. Pra Allahu Gjeleshanuhu këtë gjë ne edhe nga mëson që ne të jemi praktikues në fillim dhe mandet kërkojmë prej Allahu Gjeleshanu që ai në ndihmoj që këtë praktik që ka i bëjmë, këtë namaz, këtë zekat, këto raporte që ka i kene me njerëzit, ti bëjmë vetëm për Allahu Gjeleshanu. Nga si njeri u të njerë mund që ti anoj zemra për diçka tjetër jashtë Allahu Gjeleshanu, mirë por në qovë se ai gjdoherë i thëtë Allahu Gjeleshanu, i ja këna abud, vetëm për ti unë e bëj adhurim, u e i jakën e stein, vetëm për te i kërkohet ndihim, Allahu Gjeleshanu hu atëherë, e bënd që adhurimi i ti tjetë vetëm për atë. Bashdojmë ihdina sirat al-mustaqim. Ihdina sirat al-mustaqim. Pra e falenderuam Allahum, e madhuruam Allahum, të reguam se vetëm atë e adhurim, të reguam se asë kënd tjetër nuk e adhurim për pas Allahut fuqibohet, të është bëjmë lutje, ihdina sirat al-mustaqim, në udhëzo, o i madhi Allah në rrugën e drejtë, ihdina, pra në udhëzo, a është e udhës njeriu të urdhërojë Allah në Gjeleshanuhu, ihdina me përkëthit tekstualisht përkëthit në udhëzo, a është e lejushme që njeriu të urdhërojë Allah në Gjeleshanuhu, jo, këtu nuk është fjala urdhër, kur dikush i cili është me i vogër, i drejtohet dikujt i cili është me i madh me urdhër në mënyrë urdhër, ajo nëm kupton lutje, kërkes, dua, edhe fjale johan, ihdina, në udhëzo o zot, pra është dua, e jo urdër, është kërkes, cilë e kërkes i bërë Allahu Gjeleshanuhu, është sirat e mustaqim, sirat është rrugë, mirë po, gjuhë në arabe ka dalim me sirat e mustaqim, sirat qëfar është, sirat është rruga e gjërë, e cila nuk ka lake, nuk këthe në askun, është rrugë e dritë dhe gjërë, nërsa të rikë, rruga normali që a përdore në stopë, jo ka mundësi që të ketë lake të ngushtica, të humë bë rrugë njëri ju e kështë më ratë, a ndërsa të sirati asë njëherë nuk e humë bë rrugë, nga që ajo është vetëm e dritë dhe fundi i saj është i lefdishëm i mirë. Pra për këtë arsia, pa Gjeleshanu dhe ihe dina siratër mustaqim, ne udhëzon në rrugën e dritë. Qëfar udhëzimesh ka? Ka disa loj udhëzimesh. Ka disa loj udhëzimesh, se që djetarët përmenim 5 loj udhëzimesh. Udhëzimi i parë,
që udhëzon njeriu krijesën e tij është udhëzimi me instinkt. Pra, njeri, apo me inspirim. Njeriu kur lindën fëmia, kur ka nevojë diçka, si udhëzohet të kërkojë diçka. Pra, ai kur ka uri apo nevojë, qan. Dhe kur qan, i të ndihmë dikush. Mandaj udhëzimi i tjetër si është udhëzim i shqisave. Pra në këtë udhëzim janë të barabart edhe njerëzit edhe kafshët. Edhe njerëzit edhe kafshët. Udhëzimi tjetër pas kësaj kush vjen? Udhëzimi me mendje. Allahu xhaleshanu ja ka dhënë mendje njeriu që ai të udhëzohet me mendjen e tij. Pra, që shqipton cila është puna e mirë, cila është puna e keqe. Mirë po, ai mjafton njeriu të lloj udhëzimit, jo. Allahu xhaleshanu sërish ti bëj udhëzim tjetër. Ajo është udhëzim i fesë. Pra i ka prupe nga mjerët e vetë, të dërgojët e vetë, të cilët ja të regoj njeriu të rrugën e drejtë. Pa është për qëllim ki u dhëzim me ihë dinas së ratër në mustaqim, jo. Nësë Allah Gjeleshan u thot, u e inne ke le tehdi i dhe së ratër në mustaqim, i thot nga vejnë se Allahu a.s. ti u a të regoj njerëzive rrugën e drejtë. Pra, kur vjen për nga mberi dhe e të regoj rrugën e drejtë, e shfar bërë, a është pa tjetër që dikush të këtë pranuar atë rrugën ka shumë njerës të cilët e din rrugën e vërtet, e din se Allahu është krijuës i vetëm, e din se Allahu është i vetëm i cili i takon madhrimi, falenderimi, adhurimi e kshmëra, mirë po ata nuk e adhurin Allahu Gjeleshanu. Udhëzimi 5 është udhëzimi i adhurimit. Pra, udhëzimi i adhurimit është për qëllim me fjallën Allahu të fëqiplot, ihdina siratan mustaqim. Allah të fëqiplot qëfar thët? U hedejna hum në gjdejnë. Dhe ne u a kena të reguar atyri di udhëzimet, pra di rrugët. Edhe njeri ju e zgjith o këtë rrugë, o rrugën tjetër. Pra ka të reguar për gamre sallallahu alaihi wasallam, cila është rrugë e mirë, cila është rrugë e keqe. Pra, kur themi ihdina siratan mustaqim, e kemi për qëllim siratin e Allahu Gjeleshanuhu, atë rrugën e gjërë, e cila në fund të asaj rrugës, është lumëturia, është knajtësia Allahu Gjeleshanuhu, është gëzimi dhe lumëturia e njeriut, pra rrugës cila kruzohet me gjennet. Allahu Gjeleshanuhu në bëf gjithve nasib. Pra, sirata ledhina e në amte alejhi. Rrugën e atire të cilëve ti i begatove. Cilët janë ato të cilët i ka begatuar Allahu Gjeleshanuhu? Pra janë ato të cilëve u a ka dhënë të mirët. Pra pejgamberët, rrugën e pejgamberëve, rrugën e shahidave, rrugën e njerëzve të devotshëm. Pra këtë e sqaron më poshtë Allahu Gjeleshanuhu, thotë kush janë ata të cilët i ka begatuar Allahu Gjeleshanuhu? Ghajri il maghdub. Ata të cilët i ka begatuar Allahu Gjeleshanuhu janë ata të cilët për të cilët Allahu Gjeleshanuhu nuk është as i hidhruar e as që ato janë në dalalet. Qëfar është dalimi mes hidrimit dhe dalaletit dhe humbjes? Mes hidrimit dhe humbjes ka dalim. Më gjithë përfshirës është fjala humbje. Nga se njeri ju mund të jetë edhe në dalalet, edhe në humbje, edhe në hidrimin e Allahu Gjeleshanuhu. A person i cili është në hidrimin e Allahu Gjeleshanuhu, ai është më i rezikuar. Ai është i rezikuari. Hidrim qëfar dhe thëtë? Hidrim dhe thëtë, Allahu Gjeleshanuhu vendos që ta dënoj diçka, dikë, shkaku se ai ka lakuar nga rruga Allahu Gjeleshanuhu. Ati i ka ardhë hidajeti i mendjes, i ka ardhë mandaj hidajeti i fejës, ja ka të reguar për nga meri fejën, ja ka të i ka ardhë feja, ja ka parë se cila është e mira, cila është e keqa, dhe është bën mendje madhë. Pra, është bën mendje madhë. Dhe Allahu Gjeleshanuhu me këtë person hidrohet. Kur hidrohet Allahu Gjeleshanuhu me këtë person, atëherë vendos që atë të dënon. Pra, personin me të cilën është i hidhruar Allahu Gjeleshanuhu, ka vendos që të dënoj. Pra, kush për hidhrim cili është? Mendje madhësia. Mendje madhësia. Andërsa dalaleti i humbja, dalaleti është më gjithë përfshirës. Pra, më përfshirës është, një gjithë më përfshirës është dalaleti. Si është më përfshirës? Nga se në dalalet në humbje mund të jetë edhe personi të cilit nuk i ka arritur e vërteta. Si ka arritur? Ka jetuar me një vend si për shembull kesët, fisët, cilët jetojnë në për gjungla ku nuk ka arritur asë një farloj civilizimi. Ati nuk i ka arritur e vërteta. Ki me të vërteta është në humbje.
mirë po, këti ndoshta, ndoshta mund t'i arsjetohet një gjërë t'i. Dizë me kemi ati, në qofë se do në logjë lëshanu. Pra, hidrim dhe njerë, dalimi mes hidrimit dhe humbjes është, nga se me hidrim, Allahu Gjeleshanu ka vendosur se dënon atë person. A me humbje, nuk do thotë se do dënon Allahu Gjeleshanu. Mund vikohet që ajtë të udzohet. Ti vje vërtet dhe të udzohet. Mund që ajtë mos udzohet, mirë po ka mësi që Allahu Gjeleshanu të drejtoj këtë i cili është i humbur. Aj i cili e ka marë hidrimi Allahu Gjeleshanu, aj është problem, pra vetëm se ajtë mund ka hi në ato njerëzit të sirit Allahu Gjeleshanu dhe dënoj. Pra, prej neve kërkohet që kur ti lutemi Allahu Gjeleshanu, ti lutemi që të nëbëj, që të në largoj edhe prej atyre të sirit Allahu Gjeleshanu e ka hudhur hidrimin e ti në tyre, por edhe prej atyre të sirit kanë shku në humbje në dalalet. Pra, këtu përfundon komentim i surës Fatiha. Ka edhe disa gjera shkurtim ishte i përmendim nga se me që tim që dersin tjetër dalim të surja Bekare. Dispozita që kanë zirën prej këti, prej kësaj sureje. Surja Fatiha. Qëfar është të lezohet gjatë namazit? Surja Fatiha, lezini i sa gjatë namazit, është vajgjib. Pra nuk është farz, është vajgjib. Në qëfë se njeri ju nuk i lezon surën Fatiha gjatë namazit, a i duhet që të bëjë se visejde. Pra nga se lezini i surës Fatiha është vajgjib. Pse një gjithë të tila thonë djetarët e me dhevi dhe në fi? Djetarët e me dhevi dhe në fi e thonë nga se Allah u Gjeleshanu më një jetë pranor, u vranë thëtë fekëra u ma të jesëra minë lë Kur'an. Në zoni atë që u vjenë malehet nga Kur'ani. Pra nuk e potencon lezimin e Fatihas. Por pre ku vjenë lezimin e Fatihas, vjenë pre disa haditeve. Jo pre haditeve më të vatir. Nga se ka hadit më të vatir, haditin dhe gjithë e dhjeni ju, kër një person nuk e ka falur namazin para pejgamberit sallallahu alaihi wasallam 3 herë dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam kur fillon që ta mësoj nuk i thot lezo Fatiha. Thot lezo çfarë vjen më lehet nga Kurani i Kerim. Dhe prej kësaj dietare me dhëmit Hanifi e marri këtë vendim që leximi i Fatihas në namaz nuk është fars, është vajib në çështën e riu e le me qëllim ai nuk i arsyetohet. Do më vjen drejt prishje në namazin, në çështë e dhemi qëllim. Në qëfë se e ka lanë atë, atër ajo me harese, ajo zërvencohet me sehvi seshde. Ka hadith pra të cilët ne dëgjojmë, nuk ka namaz pra të cilët nuk i lezojmë Fatihan, pra ki hadith komentohet, nuk ka namaz të plot. Sikur është hadithi, sikur komentohet hadithi i cili për komshiun e gjamis, për gamere sallallahu alaihi wasallam, nuk ka namaz për komshiun e gjamis, për pëse në gjami. Pra, namazi i ti nuk është në regu, nga se aji është dash të shkojnë në gjami, që mësë është komshik gjami, zdi hape ka gjami, nuk jarësitohet ati ta falem namazin në shtëpi. Ajo që namaz nuk ka i person, ati logaritë në namazin, mirë po namazin nuk është i kompletuar. Një ashtu edhe e njëtë ndodhë dhe personin i cili nuk e falë namazin, nuk e lezon Fatihan gjatë namazin, pra namazin i ti nuk është i kompletuar. Një ashtu, vlen të theksojmë se lezimin e lezimin Fatihas, kur falemi me imam, e ka poshtë të lezojë vetëm imami, ndërsa gjemati nuk e lezon, edhe fjala amin është sunnet, pas gjdo lezimi, ku lezohet lezimi, kur është lezimi me zonë, është sunnet për gjithë, edhe për imamin, edhe për gjematin, ndërsa kur është lezimi pa zonë, si kur namazin e drejka, si qimë disë, amin thot, vetëm imami. Pra me ka që përfondohana për sot, alhamdulillahi, rabbil alamin.